Mirë se keni ardhur në vlogmas numër 2. Duke qenë se fatkeqësisht këtë vit nuk do vendosim pemë këtu, sepse ambienti këtu është pak i ngushtë, ambienti ku ne rrim, dhe do ishte një budallëk të vendosje pemë, më shumë se do t'i prishje punë vetes tënde me hapësirën. I bleva dje, i kam hapur, sepse po mundohesha si ku mund t'i rregulloja këtu nëpër shtëpi. Kam bërë një shiri të bardhë, dali t'ua tregoj, po vë mikrofonin këtu. Ndërkohë, pjesa që më ka qenë arje si akoma këtu akoma nuk ka kaluar, vura pak make-up. Do ua them pse bëra make-up, të jem e sinqertë. Jo se ka ndonjë arsye që duhet të bësh make-up, po që ky i sotshmi ka një mini storytelling, të themi, që unë do ua tregoj tani. Atë bukuruar shtëpinë janë fjongët e kuqe. Po tregoj pak. Ishin disa, nuk i maj mend sa, po që këto janë. Këto bredhat e vegjël, që unë kam menduar t'i kombinoj me këto shiritat e bardhë këtu. Ndoshta mund t'i vendos diku këtu te televizori, te kjo hapësira këtu, ku është hapësira që ne jemi përballë dhe që e shikojmë më shpesh. Kam marrë edhe një palë drita, dritat i kam bler pak më përpara. Edhe nuk e di, dua të krijoj një ambient pak të ngrohtë këtu, po njëkohësisht dhe jo të ngarkuar. Soft edhe të ngrohtë, besoj se më kuptoni disi. Ka pak lidhje me këtë këtu që kam çuar. Ideja është imagjinoni, duke qenë se e kam këtu vetë pak. Tu është kjo xhaku. Te vendi kjo xhakut, imagjinoni televizorin tim. Televizorin tim një shiri këtu, i bardhë me ngjyra, edhe ndoshta te pjesa e poshtme këtu, te pjesa e poshtme shiritat e bardhë edhe drita. Ky mini dekor do zvendçoj, opa se më iku mikrofoni. Ky mini dekor do zvendçoj pemën, të themi. I just love them. Një story time i shkurtër në lidhje me këto godat janë se Marko kishte dalë për pazare, edhe më tha, Ale, kanë dalë gjërat e vitit të ri, që fund nëntori. Edhe kur kishte ardhur në shtëpi, më kishte marrë këto. Është goxha i trashëm. Edhe duhet të jetë, besoj, diku te 2 metra, 2 metra i gjatë. Imagjinoni tani, shirita, këto pemët e vogla, edhe fjongët e bardha, o dashuri, edhe fjongët e kuqe. Tani, pak a shumë, mua tregova disa blerje të vogla që kisha bërë për shtëpinë, ndoshta deri në fund të ditës së sotshme, sepse kam ndërmend të dal me Markon kur të vi, ndoshta mund të bëj edhe disa blerje të tjera. Po nuk e di, nuk jam shumë e sigurt, duke qenë se pasi gjithë periudha vitit të ri të kaloj, patjetër që mua do më duhet një vend i caktuar ku t'i fus gjitha këto zbukurime, dhe nuk kam ndërmend t'i fus hallë vetes, se momentalisht jam duke seleksionuar çdo gjë. Çdo gjë që unë e shikoj si diçka që nuk më duhet, si diçka që nuk e kam përdorur në X ditët e fundit, unë e hedh poshtë se dua sa më shumë hapësirë këtu te shtëpia, se ndryshe nuk marr dot frym, nuk marr dot ajër. Një story time që më ndodhi jo më pak se që parë. Kisha lënë një takim pune online sot në Upwork në orën 11 dhe e marr në telefon, prisja që të më merri në telefon, nuk më mori, si përfundim e marr vetë, se doja që ta mbyllja si muhabet. Po jo, bëhet s'bëhet. E marr në telefon, jo vetëm që nuk përgjigjet, nuk e di çfarë njerëz të papërgjegjshëm janë këta. Është shpirt që lën një orar edhe një takim dhe as nuk përgjigjen, edhe në të 100 e sekondit të kthejnë përgjigje, shko se unë nuk mund, për disa arsye unë nuk mund të flas. Kjo nuk është herë e parë, kuptoni, nuk është herë e parë që unë mundohem të kontaktoj me këtë personin, që ka nevojë për X shërbim nga unë. O dashuri. Është hera e dytë më duket e tretë, e dyta. Ke u përgatitur për atë mini intervistë pune, se si përfundim nuk e hapi fare dhe ishte skem, më duket. Skam, si i thonë. Skam. Nejse, gjithsesi më bëri që të ngrihesha, të hiqja të dhimbjen e kokës, të bëja këtë mini make-up të vogël, edhe të ndihem shumë mirë me veten time. Sot faktikisht jam duke pritur edhe një porosi nga Amazoni, që supozohet të më vi sot. Jam duke pritur edhe një porosi nga Sheni, por nuk e di se kur do më vi. Edhe dua t'ua tregoj pak. Do bëj edhe thonjë, me qira fjala. Edhe kam porositur edhe disa produkte për thonjë të vogla që më duhen patjetër. Nuk e di sa muaj kam pa i bërë thonjë.
që në mars të vit të këtij viti. Marsi është muaj 3, 8 muaj pa i bërthon. 8 muaj? 8 muaj pa i bërthon, edhe më ka marrë shumë malli, të them të vërtetën. Pse nuk i kam bërë të thoni ju? Estetistet që kam parë këtu nuk më pëlqejnë fare se si i bëjnë thonjë, nuk e di. Njëra këtu që mbahet si shumë e mirë, nuk është fare e mirë, realisht. Nuk më pëlqen fare. Ai zamër, sepse nuk e bëjnë hapjen e xhelit mirë, e bëjnë gunga. Që më mirë bëj vetë në shtëpi. Pa kam porositur 2-3 gjëra dhe më mirë i bëj vetë në shtëpi. Edhe jemi okay. Kur të më vinë, do mundojmë të filmojmë në tarje si më lë. Dje pse nuk filmova dje. Dje nuk filmova, se dje janë futur shtëpis me kokë. Në ditët që unë filmoj si sot, lë diçka tjetër nga shtëpia pa bërë. Se normalisht nuk mund t'i bësh dot që të gjitha. Edhe kisha shtëpinë një kaos, po them. Janë futur me themel, kam shkundur shtëpinë që ne rrim, domethënë shtëpinë, ambientin që ne rrim, e kam me themel, kam hedhur gjitha ato gjëra poshtë, gjëra që nuk i duroj dot për shtëpi dhe që shikoj që nuk më futen në punë. Kam hedhur mbulesa divanesh, kam tapetin për të larë, që duhet ta kisha larë tani mund ta kisha larë, po si do të film. Dhe gjithashtu dua të bëj edhe melo makarona, janë tradita e Krishtlindjes të themi, janë biskota ëmbëlsira traditë të Krishtlindjeve, dhe gjithashtu kanë qenë ëmbëlsirat e mia të preferuara kur kam qenë në Greqi, i adhuroj. Dhe jam shumë kurioze se si do ta realizoj. Kushërira më tha që do më niste recetën, se ajo i realizon çdo vit thuajse, edhe i qan, jo vetëm ëmbëlsirat, po edhe tortat. Kush më ndjek në Instagram me shumë mundësi e ka parë, sepse postoj shpesh postime të sajat, se realisht është shumë e aftë. Një nga arsyet sepse sot jam zgjuar shumë mirë, është edhe koha. O zot, më në fund ka diell, sepse këtu kot thonë që gjan klima me Shqipërinë, se këtu nuk e di realisht është zgjohesh me kohë të vrajtur, thuajse ditë për ditë, dhe në moment që unë zgjohem me kohë të vrajtur nuk ka motiv që të filmoj, se edhe drita nuk është e mirë fare. Kështu që të tregoj pak kohën, se e kemi shumë të mirë. Tapetin do ta lë fare, edhe të gjitha punët do t'i lë pa bërë, do vesh arjesin, edhe do dalim, se e adhuroj ku ka më mirë se dielli, edhe mua më bën mirë për psikologjinë time, edhe arjesin i bën mirë se ka nevojë të dali. Kështu. E shikoni sa dritë e mirë është për të filmuar, kjo është arsyeja sepse unë e adhuroj kohën e mirë. E adhuroj dhe këtu është shpat të kesh kohë të mirë. E quaj super porosi, sepse është një porosi shumë e rëndësishme. Është kjo pakua këtu nga Amazoni, edhe mezi sa e kam pritur jo më kot. E para njëherë po bëj pak spoiler. Këtu brenda ka disa produkte për thonjë, që mua do më duhen që t'i bëj pak thonjë, se vdisha për t'i bërë qik. Do ta kuptoni kur kjo porosi këtu të hapet. Është very huge, por ne do ta hapim tani. Mund ta lëm këtë. Do ta lë këtu. E di që nuk do të dëgjohet shumë mirë, po këtu, okay, është okay këtu. Po marr një thik. Thikën nuk po mundohem. Po mundohem që mos ta nxjerr, sepse nuk e di. TikToku për shembull si lejon këto thika në video, ti bllokon thika, gëshër. Zamër, pasi quhen si mjete të rrezikshme. Tani ta hapim pak këtu. Isha duke thënë se mua më pëlqen shumë Amazoni, pasi ka derdesat shumë të shpejta. Okej, mas e sheni ka një shumëllojshmëri veshjesh dhe produktesh, po ka një gjë shumë të keqe që t'i vonon shumë. T'i vonon diku te 12 ditë. Kam disa ditë që kam porositur, diku te ndoshta një javë, që kam porositur disa gjëra nga shenje dhe akoma s'më kanë ardhur. Unë mërzita tani, më humbet durimi. Musos durimi. Nejse. Është pirto. Qa ka këtu, mami? E diti qa ka këtu? Dale. Unë ndërkohë po mundohem të gjej kënde të reja për të filmuar këtu, që hyn drita. Bie pak dielli keq këtu, po s'ka problem. T'u tregoj. Gjën më të rëndësishme. Okej. T'u tregoj se pari gjërat për thënë që ju kisha thënë, edhe në fund fare do lë spoiler.
se mund ta mencioni pak a shumë duke qenë se në videon e parë unë dash disa detaje. Duhet jeni të vëmendshëm në videot e mia në mënyrë që të shikoni ç'a bëhet. Nëse. Kjo është pakoja e parë, janë produkte për thonjë, si mund ta hapun këtë tani. Nuk dua që t'ja prish paketin, apo t'ja prish paketimin. T'ja prish se gjithsesi nuk është se do i mbaj, se unë e di shumë mirë që t'ja tregoj pak Double Beauty Infinite Charm. Se kam provuar asnjëherë këtë markën, uroj të jetë e mirë. Nice. Këtu brenda ka fletën e udhëzimit, iku drita tani. Anyway, ka primer, nail hydrator, top coat edhe bazë. Të gjitha ato që duhen për të bërë një manicure gel. Pasi thonë do t'i bëjmë manicure gel, kam edhe gel aty, po jam e sigurt që nuk kam për të pasur kohë. Edhe gelin e kam shumë të mirë, kam nga Lavish, e kam marrë Kastile nga Shqipëria, se e dija shumë që nuk do rria pa bërë dot thonjë. Edhe në Amazon nuk ka gel nga Lavish. Kishte në fakt në Amazon të Victoria Vin, po duke qenë se unë e kisha pse duhet blija tjetër. Edhe dija që shumë mirë atje në Shqipëri do mos ka donin, edhe s'do i përdorte njëri. Kështu që thash ti Mirja. Tani te kjo porosia tjetër, nga kjo firma këtu Rosalind, është me S, po unë nuk e di pse shqiptoj me S. Kam porositur disa ngjyra dhe ndërto e mencioni pak se cila ngjyrë duhet jetë me patjetër këtu te ky set ngjyrash. Nuk e di pse s'po vjen gjitha prishja. Dashuria moshit. Tu janë 6 ngjyra gjithsej. Tarantan. Where is my favorite color? Mos po që kanë ardhur të gjithë. Jo. Okej. Do t'tregoj pak. Kjo është vjollc. Janë disa ngjyra. Dale, do t'tregoj pak se përse jo. Duhet ta heq të pakun sepse këtu poshtë kam laptopin. Nëse s'dua t'i prish punë vetes dhe ta hedh laptopin poshtë, duhet të kujdesem apo jo. Dale pak. Dashuri! Kam marrë si ndërkohë që është këtu përpara meje. O zëmër, edhe po rri ulur, e kam lënë të rri ulur që të gënjehet pak aty me ndonjë gjë. Atëherë, po atë edhe pak ngjyrat, nuk e di nëse jeni të interesuar apo jo, po. Kjo është arsyeja pse i kam edhe thonjë kështu të gjatë, dhe pa një lloj forme, në mënyrë që t'i rregulloj si dua unë tani që do i bëj. Oh, kjo që nga shumë pranverore si ngjyrë, por e bukur. Është si tip vjollc e lehtë. Ngjyra tjetër. Okej. Këtu po flasim. Nice edhe kjo, shumë ngjyrë e bukur. Jam më shumë të ngjyrat nude, por për festa normalisht që më pëlqejnë shumë me kuqa. Kjo edhe kjo është shumë e bukur, duket si e bardhë, por është roz shumë e lehtë. Edhe si paketim janë mjaftueshëm. Para disa vitesh kam porositur në AliExpress faktikisht ngjyra nga Born Pretty. Të jem sakt Born Pretty, se di si shqiptohet. Dhe më kam pëlqyer shumë, ka qenë shumë ngjyra të mira dhe ishin shumë të lira, diku te 3 euro më duket një ngjyrë. Kjo është my favorite. Oh, nice. Është si tip portokallie, në fakt e mendova më të kuqe këtë. E mendova kështu si të kuqe në vishnje. Gjithsesi, me diçka do t'i rregullojmë thonjt. Kjo është ngjyra e para. Oh, nice. Kjo është si vishnje. Shikoni. Nuk dua të afroj shumë kamerën dhe të duken këto thonjt e mi skandalozë. Se janë shumë keq, janë pa formë e di. Po kjo s'do të thotë që ju mund të më shani, okay? Vetëm unë mund ta shaj veten time. Dashuri. Edhe kjo është. Oh! Sa e bukur. Dale. Shumë e bukur. Kjo është e preferuara ime, është me ngjyrë C159. Më në fund arrit të bëj thonjë, shqyr zotit. Jo se është ndonjë gjë, po Ariesi momentalisht ndihem mami më e bekuar dhe më e lumtur që Ariesi po rrit. A do dëgjohem unë në këtë video? Shpresoj që po, se mikrofoni kishte ikur nga i donte qefi.
Gjithsesi, ti tregoj tani edhe pak produktin më të rëndësishëm të kësaj porosie dhe arsyeja e kësaj porosie. Dikush të më thoshte që do emocionoheshe kur do blije gjëra për bebi, sidomos kur bëhet fjalë për fillimin e ushqimit. Unë këtë makinerin, këtë mikserin, nuk e di si mund t'ja Baby Food Maker e ka emrin, e ka marrë pas një sugjerimi që më ka bërë një afërmja ime që e ka bebin, bebushen me moshatare me Ariesin. Nuk e di pse ngatrojmë kaq shumë ndërkohë që flas. Ta hapim pak bashkë tani, është e markës Bear, bën të mundur edhe zjerjen me avull të ushqimit, edhe më pas normalisht funksionin e saj kryesor, që është coktimi dhe bërja si pure, sepse ndryshe nuk mund t'ja jap Ariesit ushqimin. Është dhe pak i vogël, por gjithsesi unë kam filluar të eksperimentoj me fruta. Është 5 muajsh e pak. Ushqimi rekomandohet që të fillohet 6 muajsh. Mua kjo pediatra që kam këtu më ka këshilluar që 4 muajsh, po unë e shikoj, Ariesi kishte një interes shumë të madh në lidhje me ushqimin, po unë e shikoja që ishte i vogël dhe ndoshta ai mund ta hante, po nuk mund ta treste mirë. Kështu që kur bëri 5 muajsh e pak si tani, ka diku te 1 javë, edhe unë kam filluar eksperimentimin me fruta dhe mund të them të vërtetën deri tani ka qenë shumë i suksesshëm, i ka pëlqyer, shqyr zotit. Më thanë që t'ja filloja me perime, po perime doja që t'ja bluaja mirë këtu, në mënyrë që t'i hante. Të fillojmë pak tani dhe t'ua tregoj. Edhe unë po e shikoj tani këtu me juve. Oh. Wow, mami! Okej, kështu duket. Ka dhe diçka këtu. Nuk e di për çfarë do jetë kjo. Mu duk lug në fakt, po s'qe nga lug. O, mami, këto janë për ty. Kështu duket pajisja, ka kabullin këtu. Okay. Letat që gjitha udhëzimet ran poshtë, po s'ka problem. Okay. Kështu duket, edhe këtu ka shumë opsione faktikisht. Okay. Këtu ka shumë opsione. Mund të zjesh perime, peshk, fruta, mishin, edhe ka dhe opsionin, gjë e mirë e kësaj pajisjes, është se ka dhe opsionin që mund të lahet vetë. Dhe kjo është gjë self-clean, quhet. Kjo është gjë shumë e mirë. Është gjysma e punës, se normalisht që ti megjithësa ke kohë që të sistemosh shtëpinë, jo më të merresh dhe me pjesë të kësaj, si një herë me avull, edhe pastaj kryhet edhe coktimi. Zomër. Pashe dhe review-t e kishte shumë të mira në Amazon. E adhuroj Amazonin vetëm për këtë arsye, sepse ti sjell gjërat shumë shpejt. Dhe ky është unboxing për momentin. Presim tani që të na vi edhe pakoja nga Sheini, dhe ajo ka gjëra shumë të bukura. E prisja pak më të madhe, të them të vërtetën, por, shumë mirë që s'është më e madhe, sepse edhe hapësira që unë kam aty, vete. Ndërkohë nëse kam mama këtu, të cilat kanë fëmijë të vegjël, beba të vegjël, dua të di çfarë duhet të kem unë parasysh tani që do i filloj ushqimin Aries. Dua të di që gjitha këshillat, recetat, nëse keni ndonjë recetë shumë të mirë, me vlera shumë të mira ushqyese, i mirëpres në komente, sepse dua të bëj më të mirën time, normalisht ashtu që si çdo nën për fëmijën e saj. Dua t'i jap Ariesit ushqime me sa më shumë vlera ushqyese, nuk dua t'i jap budallëqe koti sa të ngopet, më mirë pak dhe sakt.